Kemi ardhur në shkollën e kinematografisë Marubi për të ndjekur shfaqjen e punimeve të studentëve të vitit akademik 2012. Ky çast është shumë i rëndësishëm si për shkollën, ashtu dhe për artëdashësit e kinemas. Përfundojnë studimet dhe dalin në jetë të rinjë të reja që do të punojnë për të na tërhequr në sallat e kinemas dhe për të rritur cilësinë e emisioneve televizive që mbrinë në shtëpitë tona. Sala e projektimit mbushur plot. Janë studente pedagogë, të cilët paraqisin punën e përbashkët 3 vjeçare përpara spektatorëve, të cilët në këtë rast të veçantë janë prindër e miq të afërt të studentëve dhe Akademisë Marubi. Në përmjet 8 punimeve të projektuara, kemi rastin të shikojmë rezultatin konkret të punës në këtë akademi për përvetësimin e artit të kinematografisë. Copsa jete, emocione, shqetësime nga realiteti shqiptar, par me syrin e të rinjve dhe të rejave të futur në rrugën e mjeshtërisë së kinemas. Pam në këto punime përpjekje për zbatimin e teknikave të zhdërvjellta filmimi, lidhur ato me kuadratimin, dritën, shfrytëzimin e mjediseve. You have a lot of fun here, you can do a lot of things and it's great in school. For me, steps, this is for my art. Kopfhörern auf und Handy vor der Nase und Filmchen gucken. Das führt ja im Grunde zu lange. Mir ist der Kadron so ein bisschen geworden. Gut, ich bin das so schnell. Und nur jetzt mal in der Ruhe. Thank you.
Свечи култура. Похаче. Светла твоя. Mbi të gjitha, konstatuam përkushtim në punën krijuese dhe sinqeritet në realizimin e idesë artistike të gjithë secilit autor. Nga filmat e paraqitur, pam se syri, mendja dhe kamera e studentëve të kësaj akademie ishte zhvendosur në qytete shqiptare, në fshat, në emigrim, në probleme sociale, probleme mjedisore dhe në mjedise shkollore.
Chicago për të ardhur për herë të parë në këtë mjedis ishte ftesa për bashkëpunim në një film pune diplome që Akademia i kishte bërë kolegës sonë, regjizores, aktores dhe gazetares televizive Eneida Xhelili. Eneida, komplimente për rolin. Faleminderit. Më tregoj çfarë ishte kjo? Kjo ishte ose më saktë ky ishte një realitet për Tiranën tonë, një pjesë së ditës që shpresoj që të mos zgjasë shumë, kishte munduar që nëpërmjet kamerës këtyre regjisorëve të rinj të vinte dhe të shprehte një shqetësim. Ishte një kënaqësi që të bashkunoje me ka student filmit të Akademisë Filmit Marubi, një përvojë që gjithmonë është kënaqësi që ta kesh, aq më tepër kur ke një kamera përballë. Unë jam mësuar ta kem kamerën, po ndryshe. Ndryshe është filmi. Ndryshe është filmi, është tjetër gjë, është një realitet jetësor që uroj që ata që kanë dëshirë ta provojnë, edhe unë e provova në një pjesë të vogël. Shpresojmë për më gjatë, më tej. Faleminderit që erdhe njëherë. Faleminderit për këtë kënaqësi që më dhatë. Kënaqësia është e ime. Zoan. Edhe aktoria Zonja që thotë. Çfarë bëni thotë? Do të thuash të fjalë për prezanto. Kjo është Jela. Jela që më gjeti dhe mendoj që përshtatesha për këtë moment të shkurtër në filmin e saj. Jela, faleminderit. Çfarë mund na thuash në një gjë për shikuesit tan? Shpresoj që ty rreth fakt të mbetet një kujtim shumë i bukur. Atë ishte kënaqësi të më. Ky është filmi viti 3, i fundit viti 3, është filmi diplomës. Me këtë e marrë notën fundimtare. Është një film 50 minutë, gati, është dashur 7 ditë të xhirohet. Edhe 3 javë montohet. Aq pak minuta dhe aq shumë punë. Me sa duket është një tregues që të dinë të gjithë ata që shohin se sa punë do pas në pjesën e padukshme dhe për të marrë atë rezultat që ne shohim, apo jo. Duhet vërtet shumë punë dhe puna nuk mjafton asnjëherë, domethënë nuk është çështja vetëm te xhirimi, është edhe para përgatitja që është shumë e rëndësishme. Aty në pikset, si me thënë, çdo gjë. Jela, me këtë film ju e quani i të mbyllur, le të themi shkollën tuaj? Shkollën, po. Ke ndonjë plan? Plane jo, njerë për njerë, po të shumë. Ëndra ke shumë? Ëndra, kam idenë që do fokusohem të dokumentarët, pse jo edhe filma, po dokumentari më pëlqen shumë. Do kishe dëshirë që të vije dhe të bisedonim më gjatë më shtruar në shtëpinë tonë së diellit? Pse jo, faleminderit. Besoj që shikuesit tanë tregu do të ndihen më nga afër atë përvojë, ato emocione dhe atë që ndjen artisti në një komunikim më të qetë, apo jo, se sot je emocionuar. Sot jam emocionuar.
është pjesë e procesit të emocionit. Kemi nevojë edhe për ato. Faleminderit, shpresoj që të shkojmë bashkë. Faleminderit ti që erdhe. Për fotografin që kam bërë. Do më thoni më që kompresat nga këto filma? Shiko, unë i pash të gjitha filmat, jam i lumtur që i pash. Shoh shenja shumë të rëndësishme për djemt dhe vajzat të cilët krijojnë këto filma. Sa kjo shkolla është me shenja, kur janë shenjat, artmja është e bukur dhe e mirë. Kështu mendoj unë. Të falenderoj. Ju përqyën filmat? Po, shumë. Se cili kishtë një problemat të veçan? Ishtë vërte shumë.